miqtë e mi, ju përshëndes drejt për së drejti nga studio emisionit Me Zemër të Hapur. Si çdo mesdi do të jemi në shoqërinë e këtij emisioni në televizionin News 24. E pikërisht rikthehen temat, rikthehen edhe personazhet, dhe personazhi që ka mbetur në memorien e publikut vetëm përpara pak muajsh është historia e 10 vjeçarit nga Tropoja. Një histori tepër e veçantë, mbasi janë bërë dy emisione maraton, do të vazhdojmë me emisionin e tretë sepse personazhi kryesor, i cili u akuzua drejt për së drejti në ato dy emisione, nga Daja dhe Xhaxhaj 10 vjeçarit, është pikërisht nëna e tij. Sot ka reaguar nëna dhe bashkëtuesi i saj, të cilët u akuzuan në këtë studio për shkak të keq trajtimit dhe nxjerrja për të 10 vjeçarit, përdorimi i tij për të lypur në rrugët e Tropojës. Në fakt, në dy emisionet e kaluara ka pasur dëshmi, trondice për 10 vjeçarin. Ne e dim se ku ndodhet 10 vjeçari aktualisht, ai është në një qendër riabilitimi, vazhdon të qëndrojë në këtë qendër, është në gjendje shumë të mirë fizike dhe emocionale, sepse në momentet e para ku ka reaguar me njëherë bashkia e Tropojës nëpërmjet zyrës për mbrojtjen e të miturve, djalin nuk ka qenë absolutisht të mirë emocionalisht dhe fizikisht. Ka qenë vetë 10 vjeçari që është dorëzuar tek uniformat blu të Tropojës. Por çfarë ka ndodhur këto muaj dhe çfarë do të thotë nëna e 10 vjeçarit, sepse në emisionet e para kjo zonjë nuk është akuzuar vetëm nga i biri 10 vjeçar, por edhe nga vajza e cila dha një dëshmi trondhice, ajo aktualisht ndodhet e martuar në Kosovë. Këto dhe shumë detaje të tjera do t'i ndajmë me publikun vetëm pas pak, me protagonistën kryesore dhe të akuzuarën kryesore në dy emisionet e para. Për më shumë ndjekim materialin e përgatitur nga kolegja Anila Hmataj dhe rikthehemi drejt për së drejti në këtë studio. Ishte data 17 qershor, kur në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, bëriti denoncimi i Xhaxhajit të 10 vjeçarit nga Tropoja, i cili u largua nga shtëpia dhe u vendorzua në polici, pasi i dhunohej nga njerku dhe nëna. Në studio përballë autores Evisa Meti, Xhaxhaj djalit u shpreh se nëna e 10 vjeçarit, pas vdekjes së të shoqit, e keq trajtonte djalin, por edhe fëmijët e tjerë. Ajo e detyronte atë të dilte në rrugët e qytetit dhe të lypte, por nga ana tjetër daja e djalit shprehet për 10 vjeçarin se ai është një fëmijë që ka qenë shumë i sjellshëm dhe gjithë qyteti Tropojës e njeh dhe admiron, pasi jeta e tij ka qenë më shumë në rrugë sesa në shtëpi. Në mënyrë të drejtë për drejtë, Xhaxhaj dhe Daja akuzojnë nënën e 10 vjeçarit, pasi ishte ajo që lejoi djalin të largohej nga shtëpia. 10 vjeçari edhe sot e kësaj dite ndodhet në qendër rehabilitimi. Pas 2 muajsh, nëna e 10 vjeçarit mbëri në studion e emisionit për të rrëfyer një të vërtetë, e cila ka më shumë se 2 muaj që qëndron në heshtje të plotë. Për më shumë dishni rrëfimin. Me informacionet e sakta dhe të duhura, aty ku nuk ka parë mbështetjen e askujt. Miqtë e mi, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi në një lidhje Skype me zonjën Zamira dhe bashkëtuesin e saj, zotin Durim. Përshëndetje Zamira. Përshëndetje. Përshëndetje zoti Durim. Përshëndetje. Në mënyrë jo të drejtë për drejtë si Zamira, por në mënyrë ndoshta më të tërthort, jeni prekur edhe ju pikërisht nga akuzat 2 muaj më parë nga Xhaxhaj dhe Daja i 10 vjeçarit, për cilin do flasim pak çaste më vonë, fillimisht me zonjën Zamira, sepse gjithë kurioziteti edhe i teleshikuesve dhe i audiencës ka qenë për zonjën Zamira. Akuzat nuk janë vetëm të 10 vjeçarit, i cili u vedorzua tek policia e Tropojës, por njëkohësisht edhe e vajzës që në emisionin e dytë na ka tronditur për gjithçka që ajo ka treguar dhe ka rrëfyer për zonjën Zamira. Zamira pas pak bashkë me mua në studio për të komentuar do të jetë avokati zoti Ndue Pietra, i cili vjen pikërisht nga zyra e antikorrupsionit dhe detektive privat. Përshëndetje zoti Ndue, mirë se rivjen edhe në këtë sezon të ri televiziv, dhe përballë jush do të jetë Aurela Agalliu, psikologja jonë. Përshëndetje Aurel, mirë se rivjen edhe ti në një çështje kaq delikate që me sa duket interesi më i madh i audiencës ton ka qenë historia e 10 vjeçarit. Zamira, atëherë, ne kemi qenë në kontakt të vazhdueshëm bashkë me redaksinë e emisionit Me Zemër të Hapur, me kolegen time Anila Hmataj, si çdo emision që në fillim të emisionit të parë, duke i ditur që ti do akuzoheshe drejt për së drejti, sepse ishte djali yt që kishte vajtur në polici dhe ishte vedorzuar, të kemi kontaktuar, por nuk kanë qenë mundësitë tua për të qenë pjesë e këtij emisioni dhe më në fund ke vendosur sot. Pse sot? Pse 2 muaj mbas emisioneve të para ti thyen heshtjen? Nuk kom dosht me bodan tjallit, ju përshëndesja për emisioni. Falem derit.
Ati nuk kom dosh mi bo dëm djalit, ma shumë. Në që kuptim, ti bësh dëm djalit? A ke kupto mos mi bo dëm, ati e se pas që gjojnë e kumë që una, ti nuk ka shku vetë, o rrenë, kanë rrenë për shëtan, se si ka të vërtet e akur një akur kusht, une jam përzu të politika, dhe kom të shështu që gjojnë, nuk ka kam bindë për kërshan, mori rrugën e keshët. Pës, me shokë, së shmune edhe e shumë të marreshin, ma boshin, unë nuk e këmë të tëruar, të unë asë i shojë. Zamira, kush ka gënyër që djali është vedorzuar, sepse edhe nga policia e Tropojës, edhe nga bashkia e Tropojës, të cilat duat i falenderoj, të dyja këto institucionet, për cilën ne duhet kemi besim, kanë deklaruar që djali ka ardhur vetë dhe ka denoncuar. Pse duhet të, kur kishte marrë rrugën e keqe një 10 vjeçar, pse duhet shkonte në polici? Pse duhet të dorëzohen në polici? Që ju e detyroni për të lypur rrugëve të Tropojës dhe e ke shtrajtoni. Kur them ju, ti si nënë, jo durimi. Jo. Që janë vërtet akur në zëtë këtë bojbi? Po mirë, në polici, Zamira, në polici ti e di që çdo i mitur merret në pyetje në pranit të një psikologu. Në qofë se gënjen një 10 vjeçar, një psikolog e di që një 10 vjeçar po gënjen dhe të di edhe motivet e kësaj gënjeshtre. Ti pse mendon se djali shkoj në polici për të kërkuar ndim? E kum qënë në polici, nuk ka shku veta, e kum qënë, kum ka pune. Pa të të e kum së jati shef në atë të filmeve, kum ka pune. Kujtime ka e më nëjë, e kum ka pune, kum thonë të të puna, e kum ka të të të. Ashtë nuk u kam bine Gjulianit, ashtë kam rri rrugave, Mirja kishtë halin, ta e mori, a janë nga rrugë të këshia, ma nërë dhe djallin të shpije, se for palavra, në për studio, edhe nuk e dhjoj sa e for kot, ma shpine, a kot për të në përbalët në më përdoj. Zamira, të lutem, të bëjmë një pakt, sepse kjo është regull i kësaj studio, të lutem, emrin e djallit mos e përmëndim, do thua është vetëm djalli, d'akord? Muse përmëndë e mire në djali se nuk duam identifikimin e ti, pavarësi sa i është në kushtet të plota siguria. Por, ju përmëndët emrin e një zotrije të cilit unë i bëjthiri në këto momente në qofë se pëm djek drejt për së drejti. Nga Tropoja, një zoti kujtim të cilin ti e përmëndë, le të kontaktoj, ju lutem regjia, që her pasere dhe më shpesh të jetë numri unë i telefonit që të bëjt i mundur gjdo kontakt telefonik me emrat që përmëndën. Atër, që lidhje kishte ky qytetari Tropojës me emrin kujtim me djalin të në 10 vjeqar? Mund të ma në shpigosh pak? Abedini. Pra, Abedini është kunati juaj? Po. Kujtimi është gjagjaj Abedini dhe i bashorti tuaj të ndjerë? Po. Po, ti e peqë djali me gjagjajin e babajt, frekuentoj shpesh. Qfar nuk të pëlqehu në mardhënjen e kujtimit me djalin tëndë? Me kujtimi nuk flasë, nuk një asë nuk dalë, po e këmë thamë rrugë se folën atë njërë, ta shqipë të dhe e një thamë që jam kujtime e zvani. Edhe nuk foli, sa, nuk foli parë iku, uli kokën edhe iku, nuk një asë nuk dalë, asë më të natë në atë të të latë. Zamira, në fakt, edhe kur ju kemi kontaktuar 2 muaj më parë, ju thoni që djali kishte marrë një rrugë të keqe. A ketë... Kush është rruga e keqe që ti mendon se djali kishte marrë? Sepse qytetarët e Tropojës flasin me përzemërsin më të madhe, madje janë disa prej tyre që janë vetë ofruar për ta marrë si kujdestari djalin, ta ushqejnë, ta shkollojnë, ta mbajnë, tjetoj me ta. Pra ndaj po them, kush është rruga e keqe që djali kishte marrë? Po, kur vitën shpi, a zhe shumë drogën nga përgjepa, e fuqën me përtel, e kja këmë gjithet në gjepa. Për vitën, shpi vitën, du me të natë, një të natë, e ka shabedinit qërtu Gjuliani, a e paso ka mërët ma të rukeshe, a e kishtë në shef lekur mi qëllek Gjuliani në shpi, unë i ku pritbet ata kalama, nuk i ka rrita vitën, i ku pritbet me kratë minja. Pra, Zamir, ti thua që ishin të tjerë që shfrytëzonin djalin tuaj, madi ju i keni gjetur edhe sasi droge që djali edhe mund shpërndante në Tropojë?
Pëndaj që fjërshi natët ka pas telefon, ja këmë thujë telefonin. Në me këmë pas të ka mërë në atë rrugë, ja këmë thujë telefonin. Po mirë, këtë dëshmi se është një dëshmi trondice që ti e për djalin të ndaj që më tepër që aji është një 10 vjeçar. Pse nuk gjete rrugën tjetër kur e pej që me djalin nuk ja dilje do të mbanë? Pse nuk shkove dhe denoncove ti e para në policinë e Tropojës? Besoj se policia e Tropojës ka që në djeni të veprimeve të një 10 vjeçari se çfarë bën në një qytet aq të vogël sa është Tropoja? Unë këmë kap inspektorin shumë herë, këmë thamë këtu a puna, inspektorin dhe qërë më lushin, këmë thamë këtu a puna e Gjulianit, e këmë thamë shumë herë, këmë thamë, po ka me Gjuliani me shqit rrugë, këmë fjënë telefona, nuk e ka marë për bazë, këmë e thashtë edhe këmë për stejatja të me. Dhe që i thashtë nuk e ka marë për bazë, thashtë, e këmë thashtë shumë herë, këmë fjënë telefona, këmë thamë thashtë bazare, tash nuk e ka marrë për bazë, tash nuk e mfajt e një janë. Pra, Zamira, ti thua që policia nuk e ka marrë për bazë denoncimin tëndë? Nuk e ka marrë se që i për bazë, ishtë të tërë policisë. Mirë, qëfar bënd të rrugëve të Tropojës një djalë 10 vjeçarë? Pse nuk është shkolluar aji? Pse nuk frekuan tëndë të shkollën? Shkojte në shkollë dhe hikë të pimsimit. Shkojte i ditë edhe të nuk shkojte. Pirë të mësus, ja, unë i shkollë, të mësimi. Zamira, kur ka filluar dhe ka ndryshuar djali ytë? Në qëfar moshe? Sa ku ishte që ishte problematik për ty? 5 vjeshtë të Gjuliani shtash. U bë një majtë. Po ju përjashtoni faktin që djali ka shkuar në polici dhe është vedorzuar? Jo, këmë qënë polici, nuk o dërzuar, jo këmë qënë të polici, a unë e më shku. Të policia. Po për qëfar e keni dërguar ju në polici? E dërgova si thash Gjuliani o ka mërët me shqitru, thash nuk më bine, nuk më mërë vesh, zvjen shqipare, saj taksi, saj taksi. Pra ke shkuar ti dhe djali, të dy bashkë keni shkuar, apo jo? Këmë shku në vetëm atë e këmë marë Gjuliani, se nuk më në kapë shumë do të vitë në përdaksia më shumë, të nësë më kapë shumë do. Në momentin që ju denoncuat dhe më pas edhe djali pas jush, pati edhe ndërhyrjen e bashkisë të Tropojës dhe djali me njëherë është larguar nga Tropoja, nuk mund të themi në cilin qytet është, dhe është në një qëndër rehabilitimi, ti vetë si nën, në basë 2 muajsh nuk ke kontakt me djalin, apo jo? Atërë, në qofë se do ishe ti nëna që e kishe dorzuar në polici dhe ishe ti e ankuara në polici, pse djali duhet të ndërpriste marrëdhëniet me ty? Që ti të mos e dishtë se ku është djali sot? Po, këta janë mardhane se në gjyqë ku shkova, ose takova në gjyqë, a e takoj edhe agje. Pa, shku të këmësejate ka taku Abedin edhe Abedin i malarge djali nga shpija. Ajo fajtori për shtapun se malarge, se e vitën shpesë, të kështë puna vitë, a e si e takoj Gjuliani, ato ka pjesë 4-5 vitë, Abedin edhe nuk më ka thonë gjatë se ka pjesë aje. Po, se nuk ka pjesë tonë. Do me thënë, këto akuzat midis jush dhe Abedinit, unë i mirë kuptoj. Por, i pari që ka denoncuar në studion e emisionit me zemër të hapur, është Rushdiu, kushuriri juaj. Pra, a i ishte si daja e djalit. Mund të më thua shpak, por Rushdiu, pse duhet ju akuzon të drejt për së drejti? Rushdiu është mirë me Abedini, sa ta dalagajshit të dujon. I konfion telefon, Rushdiu, sa shkip të ke marë pjesë pitun, që më këtë jakë tezje, a më këtë pasë majtë tezë, a shmi në një, ja sa vëgjë, një këmë rritë petë me hekra të dajë kanë ditët. Nuk më i kini rritë të dy, thashtë, e rrëna të shpifjet e juja. Zamira, unë do të regohem transparente, sepse i tilë është edhe formati i emisionit me zemër të apur, ti na ke ndjeku në puntatën e parë të këti emisioni, kanë qënë akuza jo vetëm nga Rushdiu që është gjaku juaj, jo vetëm nga Abedini që është kunati juaj dhe i mirë kuptojmë të gjitha këto, por akuza ka pasur edhe nga administratori palatit dhe nga qytetar të drejt për drejt të Tropojës si një njëri problematik ti vetë, Zamira. Edhe kur kërkuan bashkëpunimin e tyre për t'u gjetur një numër kontakti apo diçka tjetër, të gjithë largoheshin dhe nuk bashkëpunonin si rallë herë me emisionin ton, qofte dhe anonim, që të kishin kontakte të drejt për drejta me ju, Zamir, se ju quaj një person shumë konfliktual. Êshtë e vërtet kjo gjë? Po, unë nuk këmë kusë kanë në bramë, që unë dhe shumë punë temë në shpiteme. Unë këmë pasë telefon për momentin, këmë pasë telefon tjeshtë. No, kja tjeshtë nuk këmë pasë, e këmë ka të telefonin. Po, këta njërës, pëse nuk duan të kenë mardhënje me ty? Pra, të gjithë largoheshin.
Nuk mena me ta fare, unë i lanë punë vetë. Qa në mos e abidini nga ty ma? Abidini, a i kërkon më martu, unë të është me martu, së për më martu e qëjkën, si e shqitin e lënë kësot, më shka 30.000 stem, edhe unë sot abit më shmi temi nuk i asë nuk dalë. Zamira, ne prandaj jemi këtu që ti të thuash të vërtetën tënde. Duket sikur e gjithë tropoja dhe të gjithë njerëzit që jetojnë atje janë kundra teje, por në këtë dëshmi që ti po jep, atëherë na lindin edhe disa dyshime të tjera në lidhje me marrëdhënien që ti ke pasur me fëmijët, por edhe me komunitetin e zonës. Ju aktualisht të lidhje të drejtë për drejtë Skype po e bëni nga një tjetër qytet, nga qyteti i Durimit, apo jo? Mirë, nuk po e themi për momentin, nuk po e zbulojmë, do flas edhe me Durimin pak çaste më vonë, por ajo që ka fundosur të gjithë këtë histori është edhe dëshmia e vajzës tënde, që përpara dy muajsh ishte 7 zan, ajo vazhdon të jetë 7 zan, e martuar në Tropoj, ajo ka dhënë një dëshmi që jemi tronditur të gjithë. Po vajza pse duhet jep ta të dëshmi? Po e futja vitini me dhënë dëshmin primer, por me më shkatru me Durimin. Zamira, vajza kishte mbritur në Tropoj, kishte trokitur në derën tënde, nuk ishte hapur dera jote dhe kishte trokitur tek xhaxha i saj. Kush është e vërteta? A pra ka marrë vitini për me ndjen zemrë hapur. Nuk ka fare të una, e që ka motrën e vetë, o kanë të agja. Të unë nuk ka kanë mirë, ja. Pra ti po thua që gjithë këtë skenare ka ngritur zotja Abedin? E ka ngritur. Pra, interesi Abedinit i kunatit tënd është që ti të martohesh, apo jo? A i s'ka të shmu martun, a i s'ka të shme martuaj me lekë, që të shriti mirën si lotë, me lekë të ashtë, dhe më thamë me marrë dhe fëmin me arritu në Kosovar, të me të fëmin edhe rritja. Unë nuk e arriti fëmin, asaj se ka burri, nuk se kam përbëtyrë. Të kuptoj, pra, ju thoni që ka qenë Abedini që e ka shitur vajzën, në që mënyrë e ka shitur vajzën? Me ta unë e nuk unë bërë pazarë me mikë, e keni edhe mikën, kur të unë edhe mikën e futi unë në shkaj. Po. A unë e këtë të foni me ta. Zamira, pra, është bërë një martes me mblesëri dhe nga kjo martes janë marë para nga Ana Abedinit? Po, janë marë 2 euro, a marë shumë. Ti e interesuar këtë dy muaj për djalin që mos ta ka përcejmë fokusin e emisionit nga djalit e kë vajza. Me sa duket janë histori shumë të veçanta të dy fëmive të vajzës e cila ju akuzoj dhe ju thoni është Abedini Xhaxhaj që e ka shitur në Kosovë duke i gjetur asaj një bashkëshort, por ndërko është edhe historia e djalit. Gjatë këtyre dy muajve, ti e interesuar për djalin? Po, këmë taku gazetarin, sa jo fletë me ta, këmë taku gazetarin shta shpetjë më kanë bramë tërë, mi ka kazu fotë të ishte kanë tash, ta zamirë është mi e më Gjulianit, për Gjulianit mosë bëma rafta, të në ku shte si kata. Në gjukat ke kërkuar që ti ishti prindi kujdestar i Gjulianit, duke qënë se jetia jo që i ke denuncuar në policinë e Tropojës? Po. Êshtë marrë një vendim gjukate? Zamir, jeti kujdestari ligjor i djalit? Nuk e ti tash ke me dhe i gjyqë, tash në shtator, nuk e ti tash që apëm thonë të gjyqë. Pra, nuk ka përfunduar i gjithë procesi gjyqësor? Nuk ka përfunduar akoma. Ti po pën luftën tënde që ti esh personi përgjegjës për djalin, apo jo? Po, si të këthet në shpi të motrat e veta, të dy motra. Të këthet në shpi. Mirë, ndër dëshmin e tjera që ka dhënë djali në polici, nuk ishte vetëm kesh trajtimi që ti bëja. Pra, që e rije, por edhe që e nëzirje rrugve të Tropojës për të lypur. A është e vërtet kjo gjë, Zamir? Se kom të rrugë për të lypë më vratë që ki di dhe më vratë ta e zërë. Mu se kom të jetë kërë. A biti një dhe la vërshi, a i e kanë dhe me lypë Gjuliani, se i kanë qeshin dhe. Së unë e kur nuk e kom të jetë. Po mirë, atere në polici, pse ke quar vetëm djalin tënë, pse nuk e denoncuar dhe Abedinin? Qofë për shqitje në vajzës, duke martuar atë në Kosovë, që është fjalë shumë e rëndë, fjala shqitje, qofte dhe për voglushin që enzirte për të lypur, e linte pa shkollë, ndërkoj që aji ju akuzon që ju e ke shtrajtoni? Jo, në zotë jo. Po mirë, pra pse nuk e ke denoncuar dhe kunatin tëndë? Më bëmë për shtypje, nuk ka një akus për të. Nuk ta kanë marë për bazë, ka të mësejati. Nuk ta kanë marë për bazë? Jo.
Mirë, unë do rikthehem pas pak, jo vetëm me ty Zamir, unë e ftoj dhe Abedinin me cilin ka komunikuar stafi im për para se ty njëm në këtë transmitim të drejt për drejt, po është edhe personi jot i zemrës, Durimi, i cili është shpreku në mënyrë të tërthort në dy emisionet e para, unë do flas pak me të në momentin që të kthehemi nga publiciteti, sepse është momenti të ndjekim pak reklama dhe rikthehemi përsëri së bashku. Miqtë e mi, mbas hapësirës publicitare, jemi drejt për së drejti në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Sa më shumë e trajtojmë historinë e 10 vjeçarit nga Tropoja, aq më shumë fakte trondice dalin për këtë familje, për këtë histori dhe për këtë, jo vetëm për Voglushin 10 vjeçar, por është edhe motra e tij tashmë e implikuar me dëshminë e saj, vetëm për para 2 muajsh dhe që ditën e sotme kemi zbuluar detajet e tjera se kush thotë të vërtetën nga kjo histori, edhe një herë institucioneve shtetërore ta marrin seriozisht hetimin e kësaj familje dhe çfarë ka ndodhur me këtë familje. Janë të akuzuar nëna, xhaxhai, Voglushi 10 vjeçar, motra e tij e martuar në Kosovë, familja e bashortit të saj, xhaxhai i familjes, zoti kujtim i cili po na ndiqte drejt për së drejti, por është në një udhtim drejt Gjakovës, nuk e dia do ta kem dëshminë e zotit kujtim si xhaxhai i kësaj familje, i babait të 10 vjeçarit, i zotit Abedin, i cili është implikuar pikërisht por sipas Zamirës e ka futur në një rrugë jo të drejtë djalin. Megjithatë dua të falenderoj Tropojën në këto momente sepse kanë mbritur dëshmi dhe telefonata të shumta nga qytetarët e Tropojës. Faleminderit Tropoja, disa kërkojnë të mbeten anonim, disa do të dalin me identitetin e tyre përballë Zamirës dhe të vërtetave të Zamirës. Zamir, e kemi startuar, jemi në ditën e dytë të sezonit televiziv 2020-2021. Ka pasur një vëmendje të jashtëzakonshme historia juaj edhe në muajin qershor kur është trajtuar në studion e emisionit Me Zemër të Hapur për të premtuar që dalja jote ka bërë të ngrihet peshë Tropoja, të cilën edhe e falenderova. Ka telefonata, denoncime, të cilat duan të përballen me ty ditën e sotme. Gjithsesi, një person i cili u akuzua në mënyrë jo kaq të drejtë për drejtë, sa ju është edhe bashkëtuesi juaj zoti Durim, të cilin e ke në krah. Prej sa kohë është njihesh me Durimin? Unë me Durim po i bëj shaka. Të lutem mos lëviz se nuk të dëgjoj sakt. Sa? 5 muaj kem martesë bash. 6 muaj. Ai erdhi të jetoj me ty nga Italia në kohën e pandemisë? Është e vërtet Durim? Po. Është e vërtet. Atëherë, me sa duket bashkëtesa jote zoti Durim me Zamirën nuk është pëlqyer. Pse mendon ti se nuk është pëlqyer? Mund të flas? Po, patjetër. Okej. Si jam me kimi jam në telefon. Po? Patjetër muaj. Po. Ku kam qenë? Se vanga e tal dia. Mi ka dhire kjo. Po. Do e ta një jam. Si pas kështë e telefonit. Po. Dhe një atë gjithë bas dite unë bërë. Unë, dhe djali, po ja shumë. Po djali në kresa, e ka lartë parë. Mu kur vija, ati e në shumë, e i për mua dhutë. Djali. Kam zote mua nuk zote të jemen. Se jema e ka pavë një herë. Se dhe unë nuk e dija. Dile, unë pa e në umirë e kam rrallë që rrë të gjallë. Ose dhe zhjithu pa. Zoti Durim, sepse sapo të lutem. Të lutem zoti Durim, unë do doja të dëgjoja nga fillimi deri në fund, kjo lidhje Skype na ka krijuar në fakt pak probleme, mund të afroheni edhe më afër që të dëgjojmë më qartë, por ju lutem, sapo bëhet një deklaratë që përforcojnë akuzat e palës tjetër. Ju thatë që nëna e rrinte. Mama e jemi ti e ka rrallë një herë se nuk mbidheshte në shtëpi. Zoti Durim, në rrjet fëmia një herë apo disa herë nuk përbën asnjë lloj ndryshimi. Pra, që përforcuar, të lutem, sapo pohove dhe përforcove akuzat e palës tjetër, që djali 10 vjeçar ka deklaruar në polici që është rrallur nga ana e nënës. Nga ana e nënës është rrallur një herë, sa kam qenë unë. Unë përballem me çdo njeri.
Kjo është e papranueshme, zoti Durim. Është e papranueshme dhe është e vërtetë. Është e papranueshme dhe është e vërtetë. Mirë, ai ju kanë akuzuar që edhe ju e keni keq trajtuar djalin, madje e keni nxjerrë dhe e keni detyruar të lypte në tropoj. Të lutem. Po. Merë qalim, ta përbëdhët me me, e qa do flasi djali për mua? Në të që unë e kam trajtuar keqa të fëmi. Të kuptoj. Ose kam tje për të lypër si shtonë tjere, apedini, që apedini e ndori, e dhe i thoshtë që më ato mama jo të Mosko, vinë që djali lypte i qonë të asit për të ngrenë. Edhe largoj djali me të minyrë, që pëse mama jo të martuar. Se i gocën e madhe të kësajt, e shiti me lek. E martoj me lek, i kërkoj lek pagës tjetë në Kosova. Ndo të të martoj të vete, kjo e të vajo, nuk pranoj. Kur e pas gjumë vajtë atje, ta u varën të gjithë, të rinë në një palak. Po? Kurse ata të tjerë, ke flasin nga tropoja, unë i falin dhe eroj të duan atë djallë. Po disa, aty kam folur shumë gabim. Kam folur vetëm drogazhin. Ata e që përqirë të drogë gjulluaj, e qënë të atyre. Edhe shpetori palati. E mba të gjullu e vërë në mbivur, unë e kërkoja rrugve, unë. Zoti Durim, të lutem, nuk mund të akuzojmë drejt për së drejti këta njërës, të lutem. Në Baramcur, unë i kja vutur tjetëri zërë në rëshpi për gjullu e të amiga që nuk vinde rëshpi. Shiko, po ofendoni një qytet të tërë, si kur në atë qytet të gjithë personat që telefonuan qytetarë të thjesht dhe jo, edhe zyrtarë, kanë telefonuar edhe zyrtarë të bashkisë të tropojës, të lutem, njërë serios, nuk mundet të gjithë të që nga përdërues të lëndëve narkotike, qëfar bëni këshu? Përsa kam tjenë unë, ati e, unë flasë përsa kam tjenë unë, për të tjera nuk di gjerën që që kam bërta. Po mirë pra, ne jemi në transmitim live, ju mund të akuzoni dhe kjo është e vërteta juaj, po ju përfshini gjithë tropojën, ju lutem. Në emisionet, në dy emisionet e para, kanë marë edhe zyrtar të ati qyteti. Tani dhe ata zyrtar janë për të ruës të lëndëve narkotike. Gjullua i se futur ati e brenda, unë vajta për ta ma në shpi. Gjullua nuk vite, kishe fri nga jema. Tani, ti po thua që një 10 vjeçarë është përdorur për shpërndarë lëndë narkotike dhe i gjithë qyteti i tropojës që nga përdorues të lëndëve narkotike, se këshu i bje? Jo të gjithë. Po kush? Administratori po thua ti. Në mirë se kam dhe një 4 muke në Baramcur, i një dhe unë se kush e mirë të gjullur me makinë, kush e përfyrte, unë i një. Të gjithë ati. Mirë, më duhet të lidhen drejt për së drejti me atë që ju kryesisht denonconi në këtë studio dhe që ka qenë protagonist në dy emisionet e para, a i është zoti Abedin Xhaxhaj, djali 10 vjeçar. Abedin, për shëndetje. Abedin, për shëndetje. Në, për shëndetje. Atër, zoti Abedin, më dëgjoj të lutem jo nga televizori, vetëm në përmjet telefonit bashkë. Sepse zëri im në televizion vjen disa minuta me vones dhe do nga kryosh probleme. Po, si e në. Atere, zoti Abedin u akuzua të rënd ditën e sotme, që strumbullari gjithë historisë në nipit jeni ju. I herë, në ratë borë i përshëndes atë zëtërin avokatin e misionin e juj. Falemderit. A dhe atë zojën aty. Po, falemderit. Atë avokatin. Psikologin, po. A dhe... One i njeva se jom ka i një drejt për drejt, po edhe lidhje me njipin tema dhe me këta. Shka ka fuat nona e djallit, a i personi nuk jon haste një të vërdita. Punën e tina se tha ja ka qurë lek të abidin i djallit, nuk ka një të usmija me ne më mjohin të rëpëjon të në përnoj vetë, po për familje teme. Ajo zoja nuk e ka liu djodin me odhën e për një. E për këpëtëm. Edhe djodin nuk o morë me punë të flesha se fort një qytet mirë për donë. Vojzë, sa e për këtë vojzë, një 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 vetë e ka full vojzë a vetë. E kena martu me të shiren e në onë të vetë, e ka morë në onën e ka morë hollat e vojzë që më konë Prishtinë, vojza ka përqy djallin vetë me dëshirë, edhe
ka pranua oma e kryta ka e peqe djolin. E nuk në vetë ka thonë një mgush me martu se du me qy më ratu për viti. Nuk këmë dhe plek për mikit, e martove ti. I bërë në pasën ti, i më të një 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 Unë përët, 200 euro ma tjepë. Zotja Bedin. Dhe, qëre? Zotja Bedin, më lërë të ju bëjë një... Djoli është anku vetë shtetë për dhe unën që pashtru për njërkët e për njërkës. Dhe të vështë kërra ma tjepaj, ha dhe të jeshtë të patu të kam të thonë. Ha për të kërra, e ha për gëtë panë si hrishtia. Ja, përshkja të një dojë jasë. Ja, se kjo ishte është me konë masika dhe me gjithat zëtina dy. Ja, përshkja të mashtru. Se ka me edhe vojzën e vogël e i buri soj në Baslodnu si zonës. Se ka me edhe vojzën e vogël e i buri soj në Baslodnu si zonës. Se ka me edhe vojzën e vogël e i buri soj në Baslodnu si zonës. Për një rëma, ti një hëndër i lektar toni të përpëstohë. Ti, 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 se s'kom pasu në me t'i pru, por e ty i komo me t'i smetar gjinëm. Je i tjo, i zere. Ta ja, Bedin, një ti. Jo, jo, ti. Zotja Bedin, më lërë të ndërry pak, Zamira. Po? Të lutem, Zotja Bedin, le ta menaxhojmë ashtu siç duhet se jemi në një fash orari, jemi në një periudhë kohë që na ndjekin të gjitha familjet shqiptare. Nuk është kjo fryma që duhet japim edhe në tek audienca, të lutem. Më ndiq Zotja Bedin, më ndiq pak. Zamira, Zamira. Të lutem, afrohu pranë vetëm në këtë pozicion dorrish, të lutem afrohu pak se nuk dëgjohesh dhe të kemi dëgjuar dëshminë tënde tashmë të dëgjojmë edhe Abedinin. Por një këshill tjetër kam unë, përveç emrit të djalit që nuk duhet ta themi në transmetim dhe e ke thënë me qindra herë, të lutem të mos përdorim edhe fjalë fyese, sepse na ndjekin të gjitha familjet shqiptare dhe nuk është kjo fryma që duhet japim. Mos ofendoh askënd se nuk po të ofendon njëri, të lutem Zamir. Dhe të mbaroj Abedinin do ta jap njëherë fjalën, të lutem. Zamira, më dëgjo pak. E kemi, duhet bëjmë një radhë. Duhet bëjmë një radhë. Për të gjitha akuzat që po të bëna Abedini tani, do mbaroj Abedini do villoshti. Dakord? Vetëm mos përdoj fjalë fyese. Ai spit, ato i tja. Aja i tja që kur të shishoj, që ka agër lek zëtë në grutë, ka përkusohë dhe si jam i ka desin përpu. Sa ja Abedini, aj steha. Të lutem, të lutem. Të zëtë në grutë. Atër, Zotja Bedin, përveç se jeni ju strumbullari gjithë shka e me 10 vjeqarin, ishte kjo akuza e Zamirës kunatës tuaj nënës e voglushit, ju akuzuan edhe për diçka tjetër shumë të rëndë. A mund të më thoni në qëfar mosh është martuar kjo vajza që sotë është atë zanë besa juaj? Ja, ja, 14. Kjo njësa po martu 15 vjeqe, mëtë rajave. 15 vjeqe, e kuptoni se qëfar krimi si ju, si Zamira, keni bërë me këtë vajzë 14 vjeqare? Jo, mëtë rajave, nuk kemë bërë krim se vajzë do konë flenke rrugash, se nuk po kujdeske nona vetë për si. O, Abedin, po si flinte rrugve dhe ku ishin të gjitha institucionet në tropojë, zotri, si flinte vajza rrugve? E di, në tërpojë e di në qinja se ata dashin ju një gojë sa mollë, për tonë të minja rritin dhe në dërme se kjo shkoj ke dashke e poshtë e prebjet se ka shkoj ke nuk e di, i lonë ke thmit vetëm. Ka në atë policinë në tërpojë të përma të nëtë. Në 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 tonë të borë ta. I rrëtë. Zoti Abedin, si mund të rrinte një vajzë 14 vjeçare rrugëve dhe nuk ishte ndërhyrje të institucioneve shëtërore, zotri? Ku ishte dora e shtetit? Dhe zgjidhja më e mirë për këtë vajzë ishte që ajo të martohej në Kosovë. Nuk ishte zgjidhje për këtë 14 vjeçare. Motra e me vajzë a martu me dëshirën e vetë. Qfar do të thot me dëshirën e vetë? Familia duhet bënd të punën e saj. Ka institucioni që mund të amernin vajzën dhe të abindin që nuk është kjo rruga e dur për të martuar në Kosovë. Ja ku kemi dhe nipin, vlajnë e kësaj 14 vjeqare sot. Êshtë marë në mbrojtë nga shteti, por ka shkuar djali, ka kërkuar ndim, Zotja Bedin. Në vetë e dinë në kohon e zoja me përdorue. 10 vjeqari o do lypte, o do shpërndan të lëndë narkotike. Kesh trajtoj edhe në shpirrije, tani kush dora e këtyre institucioneve? Ka shtet në tropoja apo nuk ka? Apo ka dani ashtë vëmëndin së shteti tropoja? Në kosh të në shtetë të qëtë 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 të qët
është marrë zoti Abedin, nëse nuk është marrë djali me lëndë narkotike, atëherë është keq trajtuar dhe përsëri shteti nuk ka ndërhyrë dhe detyrohet të lypte. Atëherë po marrin për bazë ato denoncimin tonë dhe jo të Zamirës. Tani, po fëmijët e tjerë Zamirës, mbesat e tua, përsëri në të njëjtën rrugë do kaloj si motra dhe vllai i tyre, se këto nuk arrita kuptoj unë. Çfarë do bëhet me fëmijët e tjerë? Zonja, zonjë, e para punës nuk mund të kaloj telefoni kur ne marim Abedinin dhe ju ta kaloni dorë më dorë, nuk është etike fare. Gjithsesi po ju dëgjojmë, prezantoni jeni bashortja e Abedinit. Alo, shikotash. E, po, une nuk mund bëj akuza për kërkon. Djalin nuk e... Djali normal se ka nej ditë pasore me shua, po në rënon ditë ashtu atë ka flenë të shpizet. Po këpëtëm, djali në poshtë të vërdit sa morë me droga, s'ka shri droga sëm. A i ka nej që të në bokë... A është e vërtet që ju nga krushit e vajzës keni marë një sasi parash? Jo, moj motra jam, okay. Se ti, a jo të të aty se ku i ka nevoj që në konë vetë përti. Zamira, po thyem paktin e emisionit të, këtu nuk është pazar, Zamira. Të lutem, të thashtë, të mbaroj Abedinit, të vazhdosht ti dhe mos ofendo. Asgjë nuk është dëgjuar, Zamira, nga ana jote. Atëherë, më kërkojnë të dy panelistët, avokatit dhe psikologa, kërkojnë të ndërhyjnë. E dëgjojmë psikologen, ju lutem pak se çfarë pyetje ka për të bërë për të dy. Po, Aurel. Kam një pyetje për zotin Abedin. Abedin, po. Zoti Abedin. Qëfar interesash ju lidhin ju me kujdestarin e fëmijës? Po të e me mosë në blida si interes, se unë e kom familjen teme, edhe nuk është të vërdit se djali ka problem në unë, se edhe i lekti ka quët të nona vete ka mojtë modrën dhe vita e familjen. Me lekti ja kanë parë trokët e vetë. E djali nuk ka li pasër forma a shanë kasë me drogë. Vesëm nona vesë kërë keshë për atë djallë, se kërë kërë nuk kërë. A dhe djallin, në konë vesëm në kërë ka di vetërojtje në shtetë. Për shteti nuk është tjë bashmire të rethën e trepojtë me tonë, që ka zbavit punën pak. A dhe nuk kanë marë mos ka të këllogja e bashkisë për amësurit, se ajo zoja që kërë aty ishtë dhjesht me konë të dhonë të gërinë shtetë. Me gjitha të dënusit se kanë rrefmi. Dakord, dakord, më thatë që nuk ju lidhë asë një interes sepse keni familjen tuaj. Ndërko, a mund t'ju pyesi, jeni duke kërkuar kujdestarin e fëmijës? Po, unë e kom lidhë kujdestarin e fëmijës, që e kom vetën kujtim edhe vlajtëm, që da jam nuk i tëtë, edhe nuk kom asë një farë në vërdije edhe prejtina që ka të kërë jo dhe me vëmë abidini për lëkë. Unë e përdoj motra jeme, jëmë në marë nesë në qytetin e vërëmëturit, edhe i kom pite mi unë e përdoj. Atër, të ndërju në vijim të asaj që tha Aurela, a jeni të requr ju zoti Abedin nga kërkesa që ke bërë në dy emisionet e para, që unë e dua kujdestarin e djalit, po dua edhe banesën. Sociale në cilën jeton djali. Jo, unë nuk jam tërheq, motra njeme, biloni jem shku në gjokat, po jam po në plak. Jem shku në polici, për amëturit me tërkur shefit, bile është një polic, ma ka kanonin e gjithë sa me ligjit. Në numërt një polic, në tjim sa... Po, zotë Abedin, në ndishtë, vetëm përgjigju një pyetjeve, se në këto moment ka ndëryre dhe avokati zotin duhe pjetra, po ndua, për të vazhduar e urejra. Me sa shof në gjithë këtë strategji, pra aty ecë ma shumë kanoni se sa ligji, lidur me familjen. Ajo, nana e ati fëmis nuk manë asë një loj përgjësie në të zonë, lidur me fëmit e burrit, pra. Përgjësin morale. Fëmit e saj, si fëmit e burrit? Fëmit e burrit, të njemi në një gjënë, sepse kanoni e ka ma ndryshe se sa ligji. Ajo, ata fëmi, pra do kujdesen gjagjavart e tyne. Dhe... Pra ti thua kanuni nuk nje nënën dhe detyren që ka roli nënës? Gjithë turpi marja e saj vajzën qofë se do t'ishte, ose e këti fëmis, do i binte Abedinit dhe vlaznive të Abedinit. Në bastë kanunit, po jemi 2020 në avokat. Aty nuk nërëshon asë gjë. Pra,
marrja turpi i bjen Abedinit. Ajo nën nuk man asnjë lloj përgjegjësie morale, thonë. Morale në ato zona që mund thonë që kjo po kujdeset ose nuk po kujdeset tashmë. Detyrën kryesore që ka për të kujdes për atë e ka vetëm Xhaxhallart, Abedini, i vllai Abedini, që ose ka njerëz. Do ta pranoja për këtë gjë, por një qytet si Barancuri apo zona e Tropojës tani, nuk sepse ne po shohim se iku vajza ashtu edhe çuni. Pra kemi një mos përputhje në mes nans me fëmit. Nuk e kemi mos përputhje në mes Xhaxhallarve me fëmin. E kupta. Pra jemi... Po ne nuk e dim se dëshmia e 10 vjeçarit është për nënën. Po kjo u kuptu komplet nuk në polici. Gjatë diskutimit por, me nënën. Por palët akuzoj njëra tjetërën. Ska rëndësia, nënën akuzon Xhaxhallin, Xhaxhalli akuzon nënën. Gjithmonë ngrejnë pa di, por unë për veten time, në gjithë këtë konkluzion, fajin e ka e ama. E ama është... Pse? Po ashtë automatikisht në vetë nga sirë e veprimet e saj edhe në këtë studio, të regojnë që ajo nuk është një nan e mirë fillë të cila mund të rrisin fëmijët, por ajo tani është ka dalë jashtë loje si nan, nuk është ma një nan e denjë për të rritë të fëmijë. Do doja të kundërshtoja pak duhe, sepse pak më par pohove që në qytetin e Tropojës njërzit funksionojnë bazë kanuneve. Dhe në bazë të kanuneve, morali, turpi, nuk i bje nënës për fëmijën dhe përgjësia, por automatikisht pas mos gjendjes të babaj do t'i bje burave të fisit. Dhe në këtë loj, do me thënë orientimi që sapo dhe, bje pak në kontradikt me faktin ku fajson nënën për ikjen e fëmijëve apo për situatën e krijuar. Nuk e fajsova për ikjen. Gjitha këto gjëna i ka bëj ama. Dakord, ka një të vërtet këtu që është e pakundërshtueshme. E vërteta e pakundërshtueshme është fakti që si nëna në këtë rast, por edhe xhaxhaja i fëmijës janë duke përdorur fëmijët në të njëjtën kohë. Çi interes ka ai me përdorur fëmijët? Me marr ta bëjmë arsyetimin. Me kunatën e vet, me grurin e vet, me majt fëmijën e vllait. Duhet ti e di shumë mirë. Ti e di shumë mirë që në këtë komunitet ka pafundsi problem. Të cilat nuk është se, do me thëmë, funksionojnë si njerëzit normal, sepse nuk orientohen dhe nuk ndjekin shumë regullat. Ka në regullat brënda komunitetit të tyre, cilat i zbatojnë dhe i respektojnë, harove të aprekësht këtë pjesë. E ke shumë shtirë të kuptash. Jo, absolutisht nuk e kam të vështirë, por duat të them diçka tjetër. Duat të them faktin që as nëna, as gjëgja i fëmijës nuk mund të justifikohen në këtë studio, se nuk janë duke rënduar mbi fëmijën, sepse po kryen që të dy. Unë nuk akuzoj tha njeri. Psikologjike mbi të. Abedini tha, nuk akuzoj njeri. Abedini tha, nuk ka qëtë nëna ka qëlluar në 6 muaj bashketes, dhe asa ka qëndruar djali me durimin edhe me zamirën, nëna ka rahur. Ta mbaroj, sepse nuk po më lejoni që ta mbaroj arsyetimin dhe... Nuk transmetoj disa gjithë si duhet të kishë fizike. Ajo të farë po themë është që fëmijët po ke shtrajtohen dhe po përdoren nga të dy. Përgjësia bie tek të dy, si të Xhaxhaj, si tek nëna. I drejtova një pyetje Zotit Abedin dhe në përgjigjen e parë nuk prisjat merja atë feedback që a i më dha, por prisjat më thoshte që po, me fëmijën më lidhin interesa që janë interesa lidur... E kalon këtë opcion në seancën e parë. Një sekundar se to. Ta mbaroj se ka një... Interesa që mund të lidheshin me dashurin për kujdesin dhe përgjësin që mund të kishte si Xhaxhaja ndaj fëmijës. Ndërsa Abedini më tha, nuk më lidh asnjë interes, tha, unë kam familjen time. Automatikisht, Xhaxhaja që ju etiketuat si një person me peshë dhe me përgjësin jetën e fëmijës, e shmangu përgjësin e ti për të dhënë një... Jo, nuk e shmangu. Për të dhënë një përgjigje të rëndësishme. Juve i thatë, ku është interesit? Ska interesit? Po pa tjetër që ka... Po pa tjetër që e lidin... Nuk logikon ashtë që logikon ju. Po pa tjetër që e lidin interesat me fëmijën. Jugu taj që të menojnë këto, që ku qalek që do fitojon në këtë pomë. Po edhe nënën e lidin interesit me fëmijën, është interesit për kujdesit i dashuris. Po shashmo që nënën, po ska lidin e vare me nënën. Po plasim për një mardhënje që i lid interesa pa tjetër... Po Jo, absolutisht. Unë nuk po flasë për interesa. A ke edhe në shmëri? Jepi një sëri më detaju ati. Një sekundar, unë e arsyetoj
shikoj nga ana ime, nga feedbacku që më dha, nga arsyetimin psikologjik, sepse po i shikoj të dy. S'ka interes ai. Ai s'ka interes fare. Ai ka mund sakrificë për ta marrë atë. Po flasja Abedinin lidhje me këtë. Po un prandaj pyeta Abedinin. Dhe ajo çfarë mua më bën skeptike këtu dhe ajo për cilën un duhet të flas janë të drejtat e fëmijës dhe interesi më i lartë i fëmijës, që në këtë situatë është duke u përdorur si nga nëna, si nga xhaxhaj. Është e pakundërshtueshme kjo. Nëse xhaxhaj do ta donte këtë fëmijë, duhet të ishte aty për ta supportuar dhe për të vërtetuar gjatë gjithë kohës gjykatës që nëna ka sjellje dëmshme, nëna mund të mos ketë sjellje etike, nëna mund të jetë e dëmshme sepse ushtron dhunë fizike psikologjike tek fëmia, pra jo të bëj këtë luftë personale. Kjo çfarë po na prezantojnë të dyja palët është një luftë personale. Jashtë teme krejt me Abedinin. Jo, nuk jam ja, po jo, si jam jashtë teme, absolutisht. Edin shumë mirë dhe nuk flet për kunatën e vet, edin shumë mirë se çfarë është kunata dhe nuk ka thënë asnjë fjalë të keqe, ka thënë vetëm që i rra fëmijët dhe i taj keq trajton, i len edhe rrugës dhe jashtë dhe është shumë e vërtetë sepse e deklaruan edhe telefonata të tjera, nërsa fjala që i thutë Abedinit, ç'a interesash, ai nuk din gjë ç'ai t'i thon ti fare, se nuk ka interes ekonomik ai. Ai ka thjesht një interes për të mbrojtur interesin ekonomik. Po pra, po si flasim për interesa që lidhin, jo absolutisht. Pyetja e dytë që do të drejtoja lidhen në këtë kontekst, po kur ke ndërprerje dhe nuk mundesh ta çosh dot fjalën në fund, keq interpretohesh edhe nga ajo çfarë duhet japësh. Prandaj ti duhet lejosh ta mbaroj mendimin sepse s'duhet të lejosh rregullat gjatë kësaj hapësire të dytë publicitare. Rikthehemi jo vetëm me psikologën Aurela Galliu, por edhe me komentin dhe me këtë përballje midis dy specialistëve tanë dhe të avokatit zotin Ndue Pietra. Ndjekim publicitetin dhe rikthehemi. Miqtë e mi, mbas hapësirës publicitare, jemi drejt për së drejti në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, një nga emisionet pothuajse më të vështira ku palët akuzojnë njëra tjetrën dhe sa më shumë ngërmojmë në këtë histori, aq më shumë detaje të tjera dalin, kështu që ka qenë detyrë e institucioneve shtetërore për ta investiguar me detaje këtë familje 10 vjeçarin por dhe historinë e motrës së tij. Ndërkohë Aurel ishte duke diskutuar dhe një pakt avokat mos ta ndërpresin ta përfundojë logjikën Aurela psikologa. Më pas mund t'ja përshë edhe ti mendimin tënë. Aurel. Atër isha duke thënë e visë që situata për djalin më duket problematike, për të vetme në arsye sepse shofë se është vendosur në situata konfliktuale ndër personale midis xhaxhajt dhe nënës. Dhe akuza dhe pretendimi im pse mendova që fëmia po përdori ishte pikërisht ky kontekst, sepse xhaxhaja nëse do donte ta ndihmonte fëmijën në këtë rast, duhet të vendoste marrëdhënie dhe ura komunikimi me nënën. Sigurisht që nëse ne i shikojmë burrat e fisit, në këtë rast xhaxhaji zvendçon babain jetën e atij fëmijës, i shikojmë si të rëndësishëm dhe me peshë në jetën tonë, ata duhet jenë iluminues edhe një jetën e fëmijës, por edhe udhëzues ndaj kunatës në këtë rast, për marrëdhënien që duhet të vendoste me fëmijën. Prandaj unë nisa do bëja një pyetje, përmes të cilës doja të mësoja disa përgjigje të tjera me ty. Në këtë situatë që ndodhemi si me xhaxhajin ashtu edhe me nënën. Djali është i rehabilituar në një gjendje, është në duart e shtetit. Ti çfarë do sugjeroje se jemi përpara seancës gjyqësore finale, kujt i takon kjo kujdestari? Tashmë, duke i ditur edhe për kujdesin e shtetit në për ato rezidencat e rehabilitimit apo shtëpitë e fëmijës, nuk do doja kurse si që ky fëmijë me atë familje kaq të madhe të përfundonte në institucion shtetëror. Je tek institucioni shtetëror, të qëndroj me nënën, të qëndroj me xhaxhajin, madje në këtë emision kanë dalë edhe qytetarë të Bajram Curit, të cilët kanë kërkuar pas një lloj interesi, duke qenë se kanë folur fjalët më të mira për atë djalë, ta marrin ato dhe të jenë ata kujdestarët. Ti për ku do isha? Jam dakord. Opinioni i njerëzve pa dyshim që ka rëndësi, sepse ata e njohin më nga afër këtë familje. Ajo çfarë unë mbroj me fanatizëm në këtë studio nuk është absolutisht t'i jap suport nënës. Në këtë rast nuk i jap suport nënës. As nuk po e mbroj nënën, sepse nga mënyra se si fëmia gjendet në këtë lloj situate tregon që ka një shkujdesje nga ana e nënës, nuk është treguar vëmendja e duhur, nuk ka treguar kujdestarinë për kushtimin dhe dashurinë e duhur ndaj fëmijës. Pra ka gjithmonë një arsye që ka lind nga ajo. Pas gati kjo zonë të rehabilitohet, zonja ja, dhe djali të rrethet në familje, më shko paralele dhe me motrën e tij, e martuar në moshë të mitur në Kosovë. Dakor, fakti që ka reagime nga të dy fëmijët
në lidhje me nënën, kjo tregon që ka një të vërtet hidhur, e cila për mua duhet hetuar. Duhet hetuar dhe ajo çfarë unë sugjeroj në këtë studio është që nëna ti nënshtrohet një ekzaminimi psikologjik. Nga reagimet që nëna bën gjatë kohës që unë e shoh në video, ka sinjale në të cilat më transmeton se ka nevoj për një ekzaminim të rëndësishëm dhe shumë të kujdesshëm psikologjik. Dhe absolutisht nga ana tjetër, do doja shumë që të hetoj në mënyrë të njëjtë edhe për xhaxhajin. Duhet të di me vis që në kontekstet shqiptare nuk duhet jetë më kaq e shpejt dhe e kollajt dhënia e një përgjigje në lidhje me kujdestarin për një fëmijë, sidomos kur flasim për një fëmijë 10 vjeç. Kujdestar nuk mund të jetë domosdoshmërisht prindi biologjik. Nuk mund të jetë domosdoshmërisht nëna. Mund të jetë edhe babai, mund të jetë edhe një person i familjes, sepse kujdestar është ai që gëzon të gjitha aftësitë dhe përgjegjësitë për të rritur në mënyrë të shëndetshme një fëmijë. Ti mund të jesh prind, por nuk e përgjegjësi, nuk je kujdesshëm, nuk ke asnjë nga ato aftësitë që të bën ta marrësh kujdestarinë e këtij fëmije. Prandaj mentoj që duhet një hetim i gjatë, i shtrirë në kohë dhe shumë i kujdesshëm nga organet kompetente për të dalë në një përfundim të duhur për fëmijën. Absolutisht unë nuk do të isha dakord që fëmia të mund të rritet në një institucion rehabilitues apo një institucion të fëmijëve, por padyshim do të isha dakord në qoftë se asnjë prej individve të cilët po marrin pjesë në këtë situatë, në konflikt dhe në këto kërkesa, nuk përmbushin kërkesat e nevojshme të dobishme për të marrë kujdestarinë e fëmijës, është më e mira që fëmia të rritet në institucion. U kuptua dhe e qarta Aurela Agalliu, edhe pse jemi përpara seancës përfundimtare për kujdestarinë, që me sa duket e kërkojmë palët, por sipas psikologëve është më mirë të qëndrojnë në institucion shtetëror për momentin. Avokat, nuk e di a je dakord me këtë mendim apo jo? Jo, nuk jam me mendimin që të qëndroj në institucionet e shtetit është shumë e rëndë. E që më tepër që kemi të bëjnë me fëmijë të moshës 10 vjeç edhe lartë. Tani, përsa i përket të kërkesës, se nuk e di kush e ka bërë kërkesën për ta marrë kujdestarin, aktualisht kujdestarin gjithmonë e ka familja pra e ama, dhe për të drejtu gjykas për të marrë kujdestarin e fëmijës, duhet që dikush tjetër të provojnë që kushtet të ke ama ashtu si që janë deri tani në rastin konkret denencimi i vajzës, denencimi i djalit 10 vjeç e me rallë, të regon që kjo nën me atë familje që ka nuk mundet të kujdeset për shumë arsye që cilat tashme o bënë publike, por fëmija në rastin konkret pyetet tani, ka ashtë malor, ashtë mbi 10 vjeç dhe do pyetet në gjykatë. Pamvarsisht se pyetet, pamvarsisht e akteve ekspertimit të psikologëve sa shumë e rëndësishme, dhe nuk mund të del nga kjo studia pa thënë, që 70% e rasteve të fëmijëve që sot ne përballemi, janë për fajin e psikologëve në gjykatat e Shqipërisë. Pra, psikolog kundrejt korrupsionit, kundrejt rushveteve, veprojnë në kundërshtim me ligjin duke i thënë, duke orientu gjykatën për t'i dhënë fëmijë nancë apo babës, ai që pagun më shumë. Në rastet e divorcit kjo? Gjithmonë në rastet e divorcit. Por, jemi për babën i situatë e krejtë në rrëshë. Edhe fëmijën, sepse sa po e thatë që fëmija është pyetur në pranit të psikologet në polici, janë shumë të rëndësishme dhe psikologët për menimin tim duhet jenë në rolin e gjyqtarit. Dhe psikologu asë njëherë nuk do të thotë unë jam nanë, dhe nuk mund të të shprehem, si shta ka nëllë edhe me psikolog në Tiran, që unë thot jam nanë dhe nuk shprehem do të thot me jalan babës, por jalen për sërif mi nanës, që arrim në këto konkluzione sot, që arrihet në shkatrimin e brezit dytë familje, si e matë asaj familje, sa jo shkatru, se unda, por edhe brezit tjetër, pra, po edhe gjyqtari që merr vendimin avokatë është prind, kështu që po prapo gjyqtari. Pastaj nuk duhet reflektosh. Roli psikologu nuk është vendimmarrës apo nuk duhet të reflektosh si prind, duhet të reflektosh si psikolog. Po mirë, ti thua që çdo psikolog nuk bën ndryshimin midis anës njerëzore, humanitare dhe asaj profesionale apo i bashkojnë. Duhet të jetë shumë i ftohtë. Duhet të jetë ndaj. Shumë ekspertimi që bën se atyre edhe gjyqtarët e dië që gjyqtar, por ama thot ligji thot psikologu jep orientim. Por gjykata vendos. Dhe psikolog në gjykatën e Tiranës, që kam shumë raste, të cilat tashmë janë do bëjnë publike,
kalojnë jashtë pyetjeve të gjykatës. Okay. Pra, e ngatrojnë lëndën vetë. Gjithsesi, mos ndalim tek fenomeni, ndalojmë këtu se është një këndvështrim ndryshe. Gjithsesi, në rastin konkret, gjykata e Tropoj, si ose është, automatikisht do ja pranojnë kërkesën atij që ka bërë kërkesën për ta marrë këtë fëmijë, i cili është problematik çështja, jo fëmia. Problematika është çështja. Dhe automatikisht ka dalë një person i cili nuk e di tani është e vërtetë apo jo, po ai që do të bëjnë kërkesën, duhet të plotësojnë kushtet, të ketë shtëpinë, të ketë kushtet e jetesës, të ketë mundësinë për të ushqyer ta vesh dhe të ketë pra sjelljen e mirë në familje. Po mirë, ajo që tha Aurela, duke punuar me nënën në aspektin emocional, mund ta bëjmë këtë nënë të reflektojë ndaj fëmijës, se mua nuk më shqetëson 10 vjeçari, pavarësisht të gjithave më shqetëson shumë, por sot është në duart të sigurta, është në duart të shtetit. Edhe vajza në një farë mënyrë, është diku që ajo nuk u ankua për pjesën e bashortit të saj, por vetëm pjesën me bashkëtesën e nënës, po me këto fëmijë të tjerë që ka nëna, çfarë do bëhet? Atëherë nuk është më mirë të punoj me nënën avokat dhe më pas fëmijët e tjerë edhe 10 vjeçari duhet të se punon me nënën, po ke edhe një bashkëjetues me të. Evis, unë nuk jam duke pohuar atë çfarë komunikuat duke punuar me nënën nga ana emocionale. Unë po konstatoj atë çfarë duhet bërë me nënën, pra duhet t'i nënshtrohet një akti ekspertimi dhe më pas të dalim dhe një vlerësimi psikologjik sepse dyshoj. Mirë, në duart e kësaj zonje për të cilën ti konstatove janë edhe fëmijë të tjerë, çfarë do bëhet me këta të tjerët? Po patjetër pikërisht duke qenë se është pjesë e procesit duhet që t'i nënshtrohet këtij akti ekspertimi dhe akti vlerësimi dhe pastaj sigurisht ato e kanë në dorë bashkëtuesi. Por ajo çfarë po shoh përse po e shikoj dhe Zamirën që është dhe shumë në presion nga bashkëtuesi vet sepse gjatë gjithkohës del aty në ekran edhe i ushtron presion edhe mund të jetë duke komunikuar me intonacione të larta arsye nuk e dim pse. Ndoshta është dhe një influencë të një komunikimi nga bashkëtuesi vet. Atyre, i bëj thirrje zotit Abedin sepse po e telefonon stafi e emisionit me zemër të hapur dhe nuk i përgjigje telefonit. Atyre, është Abedini. Abedin, më dëgjo. Po pyet Zamirën fillimisht. Zamira, ti ku do jetosh tani? Do shkosh në Tropoj apo do vazhdosh të jetosh me Durimin? Me Durimin do jetosh atje, s'kam drita, jam qerë pa drita. Nuk kam drita atje, se Abedin ju do sa ta smishputën drita. Pra ti thua që do vazhdosh të qëndrosh në atë qytetin që është Durimi? Po këtu të qëndroj ti se s'kam drita atje, pa, drita që të bëju? Çfarë, mirë, të kuptoj, në qoftë se ne negocioj me bashkinë e Bajramcurit të gjendet një punë që ti të kesh mundësi për të lartë drita dhe të kesh mundësi të ushqesh fëmijët e tu. Me djalin, çfarë do bësh me djalin? Djalin të tune, të nëna vetë të dy motrat. Po ti mendon se duhet kthehet ke Durimi se për momentin ti je pa punë dhe po qëndron ke Durimi se nuk e drita në shtëpi. Djali ku do kthehet ke Durimi? Ata nuk kom qëndru, do ta e marrun. E marrun për gjeci. Nuk e di për ju, zoti Durim, ne nuk jemi gjykat, ne thjesht pyesim, jemi gazetar. Është gjykata që do vendosi, do paraqisësh edhe ti kërkesën tënde, të qëndroj me ty. Ateni këtu, shikoni, okay. Të gjitha, unë jam i zoti, unë e mbaj djalin. Okay. Abedini të harroja të djalë nuk e mërë dot. Falemderit Durim për të pyetur zotin Abedin drejt për së drejti, zoti Abedin e dëgjove nënën, kunatën tënde, dëgjove Durimin, ti e gatshëm për të mbajtur djalin? Po. Je i gatshëm për të mbajtur djalin? Po, po. A ka ndonjë marrëveshje që duhet ta mbash djalin sepse në dy emisionet e para ke thënë do marr djalin bashkë me banesën e djalit, që është një banesë sociale që e ka marrë ndjeri vlla juaj. Motra jam e qytë ashtu, se unë do të thëja dhe asoj avokatës që më bonin një pyetje, unë në kom interes për fëmin, asë për shtim, që në përnoj kom familjen teme. Po, a i djallë në koliju nga nona vetë me atë e na, apo këpëto? Zoti Abedin, po mirë, djalli nuk është lejuar nga nëna, po me fëmijët e tjerë të cilët jetojnë tashmë me nënën edhe me Durimin, qëfar do bëhet me ta? Unë jam i gatshëm edhe dy vajza tjera, po? Me kaluën shtëpinë e vetë, po? Edhe ajo tjetra son për shtëpinë vinë shtëpinë e vetë e kujdestarime me kalu mua. Unë vetëm shkatjon e maj, së në në kom në vojtë për dekta ti në fmive. Atere, po Zamira, qëfar duhet bëj Zamira?
Ja pra kjo pas ka qenë çështja zoti Abedin, kur ka vdekur bashorti juaj përpara pak vitesh, ju deklaroni që Zamira ka premtuar që nuk do martohet dhe ndërkohë e ka thyer atë ritualin tuaj. Është një me durimin dhe po bashkëton me durimin. Dhe ju kërkoni ti merrni shtëpinë, ti merrni edhe fëmijët. Por të mos gjenim shkak që ajo i dhunon të fëmijët dhe i nxirrte për të lypur, kjo është çështja. Pse duhet të vendosi në këtë rast durimi për jetën e saj? Sepse është ajo që tha avokati aty me sa duket ligji i Lek Dukagjinit dhe kanuni pas ka një tjetër vlerë. Ja, ka drejtën e saj për të jetuar, por të marrë përgjegjësi të plotë si nën për të arritur fëmijën shëndetshëm. Prandaj unë thash që gjykata duhet të hetojë dhe për kërkesat që bën zoti Abedin. Nuk ka njerëz të tjerë që ta duan më shumë fëmijën se nëna, ama unë nuk e përjashtoj nga çfarë shkurtu në lidhje me këtë ngjarje dhe unë duhet që të jem prezente që ta studioj më tepër, por paraprakisht them që të dy kanë faje dhe ndikimet e veta dhe për këtë arsye duhen hetuar dhe fëmia më mirë të qëndrojnë në institucion derisa vetë gjykata të jetë bindur për verdiktin që do të japi në lidhje me edukimin e fëmijës. Mira, më dëgjoj pak. Ti ke bërë një pakt kur të ka vdekur bashorti që nuk do martohesh? Po, në luftata u martova nga kushte që s'uni përballoj vetëm me përgatitja. Është e drejta jote, ke premtuar apo jo, dua të di unë. Është e drejta jote absolutisht. Po, patum. Tona vetë s'uni përballoj me përgatitje. Nuk tham se jeton me durimin, shumë mirë që jeton me durimin, inshallah është personi i dur. Është e drejta jote të martohesh me çin të duash. Po ka ja mamu, shtipa. Po ka jam amet në dhënipin, ja ka marta, ja ka dhëmë 2.000 lekë. Zamira, të lutem, a e ke premtuar këtë gjë në momentin që t'ka vdekur bashorti, apo jo, po shpyetja ima? Sa vidini, do si me martu mu nga zëtare, a vaj, nuk gova mu martu, me marrë ka vidini për mu, sa t'martu jon. Falemere, kushme dhe i qarta. Zotja Abedin, pra, është thyer pakti i martesës Zamirës, ajo e ka gjetur vetë personin dhe jo personin që ju i keni gjetur, ndërkohë që për këtë martesë ju e ndëshkoni duke i marrë fëmijët bashkë dhe me banesën, apo jo? Po e motra jeme, më vjetë në keqë po në nuk i kom gjetë buzë Zamirës, nuk i kom Zamirës, nuk i kom... Mirë, atëre nuk i keni ofruar partohet me dikohë ka thyrë pakti. Eja, për ma gjohë mu një vlo, e ti me martu grunë e vlajtë për të si mbaj. Mirë, mua më vjen mirë që për para seancës së fundit, ku do meret vendimi për kujdestarin, unë mendoj të jetë e përkohshme, jo e përhershme për djalin, le të mendoj mirë gjykata për faktet që kanë dalë përsëri sot, ne përsëri do jemi në transmetim të drejtë për drejtë, sa historie do të shkojmë deri në fund, falenderoj të ftuarit e mi avokatin edhe psikologin, falenderoj Zamirën që me sa duket vazhdon të komunikoj dhe ka shumë gjëra për të treguar, unë e pres Zamirën dhe durimin në këtë studio, falenderit zoti Abedin, falenderit dhe gjithë ju mi që na keni ndjekur drejt për së drejti në ekranin e televizionit News 24 dhe jo vetëm në live stream në Balkan Web në Radio News 24. Falenderoj që në kohë reale keni çuar mesazhet dhe opinionet tuaja në lidhje me temën e ditës. Kujdes me fjalët që përdorni në komentet tuaja, pavarësisht se me kë krah jeni, të paktën të jeni etik në atë që shkruani. Në rrjetet tona sociale na gjeni në Facebook dhe në Instagram, aty i gjeni të gjitha mënyrat tona të kontaktit për të na kontaktuar dhe për të denoncuar rastet tuaja për të bërë pjesë e emisionit me zemër të hapur. Falenderoj çdo ditë nga zemra Agjencinë e Lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare Online, Panorama Online dhe të gjitha portalet, sidomos ditën e dieshme për pasqyrimin e emisionit me zemër të hapur. Faleminderit, do takohemi nesër në mesditë, deri atëherë mbas ditë të këndshme.